Në shvizerasin që juve, në stafit këtu, në zonjeve që janë këtu, gjithë qytetarët Kosovës, t'ju uroj përjetojnë në pavarësisë, në mënyrë të veçantë t'ju uroj gjithë atyre që nuk kanë mundësi me kthy urimin, atyre që s'janë me ne, atyre që kanë të bënë një kontribut të jashtëzakonshëm për lirinë e Kosovës, familjarëve të dëshmorëve, invalidëve dhe bashkëtarëve që padrejtisht mbahen nëpër burgje. Sidomos ata që janë edhe kreatorë dhe themelës së shtetit të Kosovës, gjithëve ju uroj këtë përvjetor të rëndësishëm e historik të vendit tonë. Faleminderit. Dhe kur urojmë ne e kërkojmë nga një këngë. Prandaj e ftoj Jehanën Marshin e UÇK-s na këndoj. Ky është urimi jonë për ty. Faleminderit shumë Jehana, faleminderit orkestra. Faleminderit. Sa herë dëgjon një këngë si kjo, Marshin apo edhe këngë tjera të luftës, atë kujtohet dita e parë kur u bëre ushtari i UÇK-s? A e kujton atë ditë? Po sigurisht që po, janë momentet e cilat ndryshojnë jetën e njeriut. Shqanin në jetë, shumë gjëra e përjeton, po, si me thonë, harrohen rrugës për ditëshmëria, po janë disa momentet e cilat janë si cili ka në jetën ti private që